Dogana e maqenisë ka sekuestruar rreth 3.000 mallra të kontrabanduara në kufi. Në pikat kufitare Blac, Tabanoc, Bogorodis dhe Novosel, punonësit doganor dhe ekipet mobile kanë sekuestruar pothuajse 3.000 copa mallra, përfshirë pije alkoolike, cigare elektronike, rroba dhe markat e mbrojtura tregtare dhe autopjesë të gjetura në automjete, autobuse dhe kamion. Në pikën kufitare Blac janë sekuestruar më shumë se 700 copë mallra të ndryshme, duke përfshirë lodra, parfume, kozmetikë dhe mobile. Gjithsej 600 copë mallra të ndryshme, kryesisht lodra, u gjetën në hapësirat e fabrikuara të një furgoni të drejtuar nga një shtetas i Maqedonisë së Veriut. Në një rast tjetër, gjithsej 143 copë parfume dhe kozmetik u gjetën në dyshemete e sediljeve të pasme, si dhe në bagazhin e një makine. Në një automjet mallrash i cili ishte deklaruar i zbrazët për hyrje në vend, oficerët doganor zbuluan 3 pjesë të mobiljeve. Siç njofton nga drejtoria e doganave, oficerët doganor në pikën kufitare Tabanoc, gjatë ditëve të fundit, në 3 raste të veçanta, kanë sekuestruar 26 shishe pije alkoolike, mbi 200 copë cigare elektronike dhe një pajisje për vetë diagnostifikim. Përveç kësaj, një ekip mobil i drejtorisë zbuloi një përpjekje për të kontrabanduar 8 komplete pompa ajri dhe uji me panele diellore të destinuara për shadërvan dhe akuariume. Në rastin e parë, në një makinë me targa gjermane të drejtuar nga një shtetas maqedonas, u gjetën 26 shishe pije alkoolike me një vlerë të parashikuar prej afërsisht 30.000 denarësh. Ndërkaq, në rastin e dytë, nga atje njoftojnë se inspektorët doganor kanë gjetur edhe 209 copë cigare elektronike në 2 çanta të një pasagjeri që udhtonte me autobus në linjën Bruxelles-Shkup.